Lidhemi drejt për drejt për të ndjekur kryeministrin Rama në nënshkrimin e marrëveshjes për zhvillimin e projektit Durrës Yacht Marina. Me firmosjen e kontratës sot ky proces përfundon dhe fillon një proces tjetër, ai i çeljes kantierit, i fillimit të punës dhe i hapjes së një fronti të ri të rëndësishëm punësimi. Dhe këtu dua vetëm në pak minuta të ndalem, sepse të tjerat janë thënë, janë stërthënë, nuk diskutohet që Durrës Marina hynë në ekonominë shqiptare si një lokomotiv që do të sjellë një impakt të jashtëzakonshëm në rritjen e shpejtësisë së zhvillimit ekonomik, por Durrës Marina hynë edhe si një konkurent në një treg shumë më të gjerë sa tregu shqiptar, në tregun ndërkombëtar, një konkurent i cili do të ofrojë jo vetëm shërbime të një cilësie të pa diskutueshme, por do të ofrojë punësim cilësor dhe shumë profile pune të mirë paguara për shumë kënd që nuk do të ketë më asnjë arsye në rast se do realisht të punoj që ta shoh të ardhmen jashtë vendit. Dhe Durrës Marina do të sjell mbrapa në vendin e tyre njerëz jo vetëm nga Durrësi, po edhe nga vende tjera për të punuar këtu në Shqipëri, sepse për natyrën e këtij investimi dhe për ambicien e këtij investimi, e thash, është pozicioni në radhën kryesore të konkurentëve në mesdhe, në një botë si ajo e turizmit që është një botë maramëndëse për nga oferta, për nga kërkesa, për nga larmia e pafundme e aktorëve. Dhe pikërisht për këtë ambicie, Durrës Marina do duhet të bëjë realitet të gjitha këto që sot ne vetëm i dim nga konkluzionet logjiket, një investimi që është pa diskutim jo vetëm më i madhi në historinë e vendit tonë, por edhe mbase më i madhi dhe në historinë e rajonit si investimi drejt për drejt i huaj. Deri dje shumë kush thoshte shikoni Maqedoninë, shikoni Malezi, shikoni çfarë bëhet. Ku janë investimet? Ku janë investitorët e mëdhenj? Ky investim vjen jo nga qielli, po si rezultat i vendosjes së një baze të re, të një themeli të ri për Shqipërinë turistike, për Shqipërinë e të nesërmes. Një vend që krijon besim, një vend që me rezultatet e arritura deri tani shfaq një potencial të jashtëzakonshëm. Dhe e fundit që kam është modeli i ri i zhvillimit për nga aspekti i qëndrueshmërisë në raport me mjedisin që sjell ky investim. Pak është folur për gjithë transformimin e vijës bregdetare aty që sot është një vijë stërndotur nga shumë dekada e shumë kohë hevjesh të mbetjeve të anijeve, mund gjitur me plazhin më të madhë Shqipërisë. Ndërkohë që investimi do të transformoj tërsisht të gjithë parametrat mjedisorë të një zone e cila është një nga zonat më të ndotura dhe ndotëse në zemër të qytetit më të madhë turistik të vendit, ashtu si kundër, investimi do të sjellë edhe zgjidhje të reja për energjin, për eficiencën energjetike, për të garantuar energjitë gjelbër përmes diellit dhe njëkohësisht për të garantuar energjitë lirë për ata që do të shfrytëzojnë
investimin në aspektin e marrjes në zotrim të tyre të apartamenteve, kur bëhet fjalë për apartamentet, por edhe për koston e për shpenzimet e gjithë hotelerisë dhe të gjitha shërbimeve. Dhe ky është një investim